إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى كريوس التجثيس كريوس التشيي وذات توكس كريوس të melajkeve dhe të gjinve, krijuesit të njerëzimit, krijuesit i cili nuk ka nevoj për asgjë, ndërsa çdo gjë ka nevoj për të. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë dashurit ton, njeriut më të mirë, njeriut më të zgjedhur, njeriut më të dashur të Allahu Azza wa Jall. Njeriut të urtësis, shembulit të mirësis, vullës së pejgamberis, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, gjithashtu dhe familjes ti, shokve ti, dhe gjith atyre që pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjykimit. Vlezër nderuar, me lejnë Allahut Azza wa Jall, vazhdojmë së bashku, me njerëzit më të mirë të këti umeti, me gjeneratën më të mirë, me brezin më të mirë, me ata të cilët e besuan Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, e shoqruan ate, e ndihmuan ate, e përkrahën ate, jetuan me te dhe ishin në gjendje të flijojnë gjdo gjë, po edhe jetën e tyre për të ndihmuar thirjen e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, për të ndihmuar këtë fetë Allahut azza wa gjall. Në mesin e këtyre burave, në mesin e këtyre njerëzve të zgjedhur, në mesin e këtyre sahabeve, do të gjem një sahabi të dalluar, një shok të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, i cili dalon nga shumë të tjerë në disa aspekte. Një sahabi i cili nuk ishte arab, nuk jetonte në Mekke, ishte në vendet të largëta, udhtoi kilometra e kilometra, nga një qytet në një qytet tjetër, deri sa e takoj Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, hini në radhët e sahabeve, që të mbetet si sahabi nga i cili ne mund të marim mësim gjatë gjithë historis. Ky sahabi i cili quhet Salman el-Farisi, radiallahu anhu. Ky është Salmani, i cili vjen nga Persia, Persian, i cili është shok i dalluar, i zgjedhur i Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Kush është Salman el-Farisi? Salman Persiani, Salmani i cili jetonte në vendet e Persis në Esbehan. Në vendin ku jeton të Salmani, babaj i Salmanit ishte ai kryeplaku, ai njeriu ma i madh i ati fshati, i ati vendi, i ati populli. Feja atyre ishte fe e devijuar, larg të vërtetës. Këta njerëz ishin zjarputist,
e adhuronin zjarin, ndërsa kryesori i këti adhurimi, i cili kujdeset për zjarin në këtë vend, ishte baba i Selmanit, të cilët kujdeseshin vazhdimisht që në shtëpin e tyre zjari mos ndalet në asnjë moment. Në çdo moment duhet jenë të kujdesshëm që ta ndezin zjarin, ta shtojnë flakën e tij dhe në fund ta adhurojnë zjarin. Subhanallah. Këtë Zotin e tyre të cilin nëse këta nuk kujdesen për atë, ai shuhet dhe ai vdes. Mirë, po ky në realitet ishte Zoti i tyre dhe ky ishte devijimi i tyre. Derisa një ditë prej ditëve Selmani, djalosh i ri, të cilin baba i tij e urdhëroi dhe e obligoi me një punë në vendin, në tokën, në arën e tyre, kërkoj nga Selmani që të shkon që t'i kryen disa pun dhe të kthehet në shtëpin e ti. Doli Selmani, i ri, i cili duke shkuar tek toka e tyre, e pa një vend, një faltore, një kish, një vend adhurimi, ku njerëzit banin një loj zhurme. Selmani i ri, kur e dëgjoj këtë zhurme, kur e shtarë që ta di, çka ka aty brenda, u afrua Selmani, i pa disa njerëz aty duke e bo një loj adhurimi, hini mrenda. I shikon ata njerëz, ata ishin krishterë, ndërsa Selmani zjarë putist në fen e babës së ti, i shikon ata, e shikon adhurimin e tyre, i shikon lutjet e tyre, deri sa ky adhurim i tyre i pëlqej ma shumë se adhurimi i ti. Kjo feje e tyre i pëlqej ma shumë se feje e ti. Atëher undal me ata njerëz që ndroj një kohë, deri sa ju bani pytje, ku është baza e kësaj feje të juaj? Ku është qindra e kësaj feje? Thanë qindra edhe baza e fes ton është në Sham, atje është baza. Selmani kërkoj prej atyre që nëse vjen do një moment që dikush nga ju të udhton për në Sham, edhe unë do kisha udhtuar. Qëndroj Selmani në vendin e tyre, në adhurimet e tyre, deri sa u vonua, u kthye në shtëpi. Baba i ti nuk ishte mësuar asnjëherë që Selmani, djali i ti vogël, djali i ti dashur, të humbet edhe të vonohet kaqë shumë, ku ishe o Selman? Selmani i tregoj ati, tha isha në një faltore, në një vend që njerëz bënin adhurim, ishin në një fe tjetër, jo në fejnë tonë, ishin në një fe matë mirë se feja jonë. Babaj i Selmanit u mundua që ta largon, tha nuk ka hajrë prej asaj feje, ajo feja atyre s'ka kur gjabë prej asaj. Mirë po Selmani kishte ndje diçka tjetër, në realitet feja atyre ishte ma e mirë se feja e Selmanit dhe babës së ti adhurimi i zjarit. Babaj ti u mundua që ta largon, ndërsa Selmani kam ngulur, tha jo, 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 feja e tyre ishte më mirë se feja jonë. Kur e kuptoj baba i ti që Selmani vetëm se është ndikuar nga ajo që ka pa dhe ka dëgjuar, u mundua që ta pengon ate me dhunë. Dhe atëher mori zinxhir dhe ja lidhi këmbët Selmanit që mos ketë mundësi të del nga shtëpia, e futi në dhomë dhe e mbylli ate. Dhe në shumë raste kjo metod, kjo mënyrë është përdor për njerëz që t'i ndalojnë nga bindjet e tyre, po qoftë ajo edhe sidomos për t'a pranuar islamin, për t'i larguar nga islami. Njerëz kanë përdor mënyra të ndryshme, ndërsa baba i Selmanit për t'a larguar nga kjo fe tjetër, jo e popullit dhe e fesë së tyre, e burgosi Selmanin. Mirë po Selmani kishte gjetë mënyra se si të kontakton me ata të kishës atje. Dërgon të dikant, ndërmjetësues, që për çdo rast, nëse udhton dikush për në Sham,
Tamarin atë, derisa i erdhi lajmi që një karvan prej Esbehanit, prej atje në Iran, do të udhton për në Sham. Atëherë Selmani gjeti mënyra se si del të ikë nga shtëpia, t'i bashkangjitet karvanit dhe të ikë për në Sham. Për të arritur në atë fe, në atë rrugë e cila është e vërteta, megjithse ende Selmani nuk e dinte të vërtetën, arriti në Sham. Kur arriti në Sham, i pa njerëz në atë popull të cilët ishin në fenë e tyre krishtere, ju bani pyetje atyre. Cili është njeriu më i madh në këtë vend, më i ditur që ju e merrni fenë nga ai njeri? I treguan që në faltoren ton është një dietar i madh, është një njeri i madh që ai neve na udhëzon në rrugën e kësaj feje. Shkoi Selmani te ky njeri dhe ja tregoi rastin dhe tha: "A ka mundësi që un të jem afër teje? Un të të shoqëroj ty dhe un të jem shërbetor i yti vetëm ta kuptoj fenë dhe të jem i bindur në këtë rrugë sa më mirë?" Tha, po, si nuk ka mundësi, ti do t'jesh afër meje, dhe ti do t'qëndrosh në çdo sekret timin, dhe ti do t'jesh shërbetor i rrugës time, ti do t'jesh këtu afër. Selmani qëndron afër këti njeriu të cilit populli i beson aq shumë, sa që për te ky njeri është i shenjtë, e që në realitet, ky ishte një njeri i devijuar dhe i humbur, i cili e mashtronte popullin e tij. Derisa erdhi momenti që ky njeri vdiq. Në momentin që ky njeri vdiq, populli u tubuan që t'i bën një lloj ceremonie në vdekjen e këtij njeriu të madh, ndërsa Selmani doli dhe ju tregoi atyre gjendjen e këtij dhe tha: "Ky ka qenë një njeri mashtrues. Ky nuk ka qenë ashtu si e keni menduar ju, por çfarë arsye?" Tha, "Ky ka kërkuar nga ju lëmosh, sadaka, që të ndihmon nevojtarët dhe të varfërit. Mirë, po atë që ju e keni dhënë, ky e ka marrë për vete." Njerëz i kanë besuar dhe kanë dhënë në besim të atij që do ta çon emanetin në vend. Mirë, po ky njeri gjithat pasuri e kishte grumbulluar për vete. Tha, nuk ka mundësi, cilat janë faktet, cilat janë argumentet. I mori Selmani dhe shkoj në vendin ku ai e kishte gropuar, e hapi atë dhe i gjeti 7 kutia të mdhaja me ari. Kur e pan njerës atë arin e tyre që e kanë dhanë për ndihmën e të tjerve, ndërsa ky e kishte grumbulluar për vete, u revoltuan shumë, e morën dhe e kryqëzuan këtë njeri, e urrejtën shumë. E që pas ti, atë e zavendësoj një njeri tjetër, një dietar i madh i tyre. E që Selmani u mahnit me te. Tha, e deshta shumë, ishte në dëvërtet njeri i mirë, i besova shumë, atë që e thonte ai, atë e vepronte, ju afrova shumë, dhe e deshta shumë këtë njeri. Qëndrova me te një kohë të gjatë, deri sa pas një kohë ky njeri u shtri në shtratin e vdekjes. Selmani me dertin e madh, nëse ky vdes, tash un ku do të shkoj? Un kan do ta shoqëroj? Tha, o ti dietar i madh, un e kam ardh prej atje tek ti. Mirë po, nëse ti vdes, un ku mund ta gjej një njeri i cili është si ti? Tha, nuk di dikan që kam bet në këtë kohë, në mesin e gjithë këtyre njerëzve, i cili është në gjendje në të cilën jam unë, përveç një njeri, të cilin e njoh, dhe i cili jeton në Mosul, atje në Irak, prej në Sham në Irak. Selmani e kuptoj, i mori dhanat, e mori emrin, i mori cilësit e këti njeriu. Në momentin që vdiq, ky dietar i tyre e varosën atë, Selmani u shpërngul. Prej në Sham, në Irak,
në mosol e kërkoj këtë njeri me emër e gjeti ate. Tha o ti filan, unë e kam qenë në Sham, te filan dietari, dhe ai më ka propozuar dhe më ka dërguar te ti, a ka mundësi që unë të të shoqëroj ti? Tha nëse është ashtu, atëherë ka mundësi, ti do t'jesh afër meje. Qëndroj Selmani afër këtij njeriu, që ta kupton të vërtetën, qëndroj me te një kohë, derisa erdhë momenti që edhe ky njeri të shtrihet në shtratin e vdekjes. Atëher ju afrua Selmani, tha o ti dietar, o ti njeri i mirë, ti nëse vdes, une nuk di dikan tjetër, a ka dikush tek i cili mund të më drejtosh që unë pas teje të udhtoj tek aj dhe ta shoqëroj ate. Tha nuk di dikant i cili kam bet, në këtë kohë në mesin e gjithë këtyre njerëzve, në ate në të cilën jam unë, përveç se një njeri i cili jeton në Nasibin, në një qytet tjetër të Irakut. I morit dhanat Selmani, i interesuar shumë për ta gjithë të vërtetën, dhe për të arrit në rrugën e vërtet. Ne vetëm kur i dëgjojmë këto gjëra, ndoshta edhe na duken shumë prej atje në këtë vend e prej këtu në këtë vend dhe kur do kryhet. Mirë po Selmani i përjetoj gjitha këto me vite të tëra për të arrit në rrugën e vërtet. Kaloj në vendin e quajtur Nasibin, qëndroj në atë vend një kohë, e shoqëroj njeriu në fjalë derisa erdhë momenti që ky njeri të shtrihet në shtratin e vdekjes. Kërkoj Selmani përsëri, ti nëse vdes, unë ku mund drejtohem? Tha nuk di dikant i cili kam bet në ketë në të cilën jam unë, përveç një njeri i cili jeton në Amurije, përsëri atje në Sham, në një vend tjetër. Subhanallah. Asbahan, Sham. Prej në Sham, në Irak. Nga një qytet, në një qytet tjetër. Prej në Irak, tash përsëri në Sham. Subhanallah. Selmani, prej këtu, unis për në Sham, arriti në Amurije. E takoj njeriu në fjalë, tha Selmani, këtu qëndrova afër ti mirë, po pa tako edhe mundësi që edhe të punoj pak. Punova pak, derisa kisha bo pak pasuri, i kisha disa lopë të mijat, edhe disa dhenë, disa dele të mijat, kisha bo pak pasuri. Qëndrova një kohë afër këtij njeriu, derisa edhe ky njeri u shtri në shtratin e vdekjes. Tash o ti filan, nëse vdes ti, unë ku mund drejtohem? A ka dikush tjetër i cili është në gjendjen tënde? Atëherë ky njeri ju përgjigj duke thonë, nuk di dikand i cili kam bet në atë në të cilën jam unë. Nuk ka dikush, përveç se është afruar koha që do të vjen një njeri i cili është pejgamber i shpallur, është në fen e Ibrahimit alayhis salam, është pejgamberi i fundit. Si ta gjej unë këtë njeri, si të arri unë të ky pejgamber i fundit, tha ky pejgamber do të vjen në vendet e Arabëve, në një vend i cili është i rrethuar nga dy anë me gur, me shkëmbi të mdhej, dhe në atë vend ka palma, ka hurma shumë. Ky është vendi në të cilin do të vjen ky pejgamber i fundit i Allahu. Kishin ata njohuri për pejgamberin e fundit, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nga librat e tyre më herët, do të vjen pejgamberi i fundit në këtë vend. Ky është përshkrimi në vendet e Arabëve. Selmani pa qenë asnjëherë në tokat arabe, u mundua aty që të gjenë dikand i cili do të udhton për në vendet arabe, derisa i gjeti disa tregtarë. A udhtoni ju për në tokat arabe? Po. A ka mundësi që të vi me ju? Ka mundësi, mirë, po duhet pages.
Tha, a jeni dakord që këto lopët e mia edhe këto delet e mia tu a jap juve ndërsa ju vetëm të më dërgoni prej këtu në tokat arabe. Than po, nëse ashtu ne të marim me vete. Ja morën pasurin dhe e morën pastaj Selmanin që ta dërgojnë në tokat arabe. Selmani gjithë këtë rukëtim me vetmin qëllim që të arrinë në fen e vërtet, në rrugën e vërtet. Subhanallah, deri sa këta njerëz e tradhtuan Selmanin, arritën në rrugën e tyre, në rrugën prej në Sham, por në tokat arabe, arritën në një vend ku jetonin disa jehud, e pasta ju than atyre, e kemi një rob me vete, nëse jeni të interesuar, mund të ashesim robin ton. E shitën Selmanin si rob. Jehudët, dikush nga jehudët, e bleu ate si rob, që të punon në mesin e tyre. Qëndroj dhe mbeti Selmani në atë vend. Deri sa dikush nga jehudët e Medinës, nga fisi Beni Kurejdha, do të vjen në këtë vend të ky popull jehud, dhe pastaj me caktimin Allahut Azza wa Jall, do të interesohet për këtë rob që ta blenate. A shitni këtë rob, e shesim, e bleu një jehud, i cili jeton në Medinë, në Jethribin e asaj kohë, e bleu Selmanin dhe e mori me vete për në Medinë. Kur arriti Selmani në Medinë, thot kur e pash atë vend, e kujtova atë përshkrimin e ati dietarit atje, një vend i cili ka shkëmbi të mdhej nga njëra anë, dhe shkëmbi të mdhej nga anë tjetër, dhe ka shumë palma, shumë hurma. Kur e pash atë vend, e kuptova që unë kam arrit në vendin e duhur, mirë po si rob. Subhanallah, e mori jehudi i fisit Beni Kurejdha Selmanin si rob i cili do të punon në Medinë. Në këtë kohë kishte ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekke si pejgamber. Kishte filluar historia, kishin filluar ndryshimet, kishin filluar ngjarjet. Mirë po Selmani në Medinë nuk di asgjë, vetëm si rob i mbyllur, vetëm punë ditën edhe natën. Deri sa kaloi një kohë. Pas një kohë, në një ditë, Selmani tha, duke punuar atje lart në pemë, atje lart në drurin e palmës, duke punuar poshtë, aty poshtë ishte zotëriu im, i cili qëndronte afër meje. Un duke punuar lart, ai duke qëndruar poshtë, vjen një njeri afër mi ti që t'i asjell një lajm. O ti filan, a di çka ka ndodh? Çka ka ndodh? Tha Allahu i vraft fisin Aws dhe Khazraj. Por çfarë arsye? Janë bo gati, janë grumbulluar që ta presi një njeri i cili ka ardhë në Kuba, vjen nga Mekkeja, i thot vetes pejgamber. Subhanallah, Selmani atje lart tha kur i dëgjova këto fjalë, mu dridhën këmbët, si shan gjindje me mbajt vetë veten, me nzi, me shpejtësit madhe zbrita poshtë. Tha çka je duke thonë, çka ka ndodhë? Robi, zotëriut, tha atëherm qëlloj zotëriu, kundër meje dhe tha, largohu, sësht ajo puna jote, nuk ka qka të intereson ty ajo pun, tha atëher undala, nuk pata mundësi me kontrolu vetë veten, u bana si kur nuk ka ndodh asgjë, ndërsa Selmani për këte kishte udhëtuar kilometra të tërë, dhe kishte ndëruar qytete e qytete të ndryshme që të arrin në të vërtetën. Mirë po Selmani kishte marrë edhe disa shenja nga ai dietar atje tek i cili ishte për ta vërtetuar nëse në realitet ky do të jetë pejgamber i fundit i Allahut Azza wa Jall. Dhe i kishte parasysh shenjat. Cilat shenja? Tha ai pejgamberi Allahut i cili do të vjen i ka tri shenja. Shenja e parë
nuk e han sadakan, shenje dyt e pranon hedijen, shenje e tret në shpatullat e ti, në mes, në shpin, e ka një shenj, e cila është vula e pejgamberllëkut. Subhanallah. Selmani e kuptoj që në Kuba atje ka arë një njeri i cili i thot vetes pejgamber. A thua është ky pejgamberi për cilin kam arë në këtë vend. Mori disa gjëra ushqim dhe unis Selmani që të shkon të atakon pejgamberin Allahu. Thot arita afër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me disa sahabe afër. Thot ju afrova i përshëndeta dhe ju thash, ju jeni të huaj, keni ardhë prej largë, jeni misafir, une kam bot disa gjëra gati sadaka, urdhëroni janë për juve. Tha i mori Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ua ofroj atyre, ua dha atyre që të hajnë, mirë po ai nuk mori për vete asgjë. Selmani e për cjellë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ngrani fare, nuk hangër prej atij ushqimi. Selmani e kuptoi. Kjo është shenja e parë e cila e vërteton dhe e dëshmon që ky është pejgamberi Allahut. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arriti në Medinë. Selmani bani gati përsëri edhe njëherë që ti dërgon disa ushqime, disa gjëra dhe të sheh nëse ai do të merë prej tyre apo jo. U afrua Selmani dhe i adorzoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thënë, këto gjëra janë hedije, janë dhurat për ju. I mori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me sahabët edhe mori prej tyre. Edhe ngrani prej tyre. Kur hangër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e kuptova, kjo është shenja e dytë e cila e vërteton dhe e dëshmon pejgamberllëkun e tij, kam bet edhe e treta, që të shoh nëse në shpinë e ka një shenjë e cila është vula e pejgamberllëkut. Derisa thot një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në një varrim në Beqi', thot shkova unë pas ti dhe mundohesha që ta shikoj prej pas shpine, ndoshta do ta vrej atë shenjën në shpinën e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në varrim, Selmani her nga anë e djathtë, her nga anë e majtë, her para, her mbrapa, vetëm sillet dhe mundohet që të shikon diçka në trupin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptoi atë. Tha, o ti filan, afroju. E largoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veshjen që e kishte në shpinën e tij. Në mesin e shpatullave të ti ishte një shenjë e ngritur, e dalur prej trupit të ti në këtë formë e cila ishte shenjë dhe vul e pejgamberllëkut të ti. Thot, kur e pash atë shenjë në shpinën e ti, me vrap e përqafova pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe filluan të mërjedhin lotët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e di çka ka ndodhur me ty, por çfarë arsye? Tha, atëherë i tregova pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për gjithë ngjarjen time, prej atje në fillim deri këtu. U gëzua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë ngjarje dhe me këtë kërkim të Selmanit në rrugën e vërtet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u gëzua dhe tha, tregoju edhe sahabeve, le ta dinë të gjithë këtë udhtim të Selmanit për të arritë në rrugën e vërtet. Mirë po, Selmani ende mbeti rob. Rob i një njeriu të jehud. Erd lufta e Bedrit, Selmani nuk mori pjesë. Erd lufta e Uhudit, Selmani nuk mori pjesë. Kalonin vitet, mirë po Selmani ende rob i jehudit i cili e kishte ble atë. Derisa një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, o Selman, a nuk e ban një marrveshje që ta lirosh vetveten dhe ta paguash atë aq sa të takon? Selmani kërkoj prej zotriju të ti, tha, un e dua lirimin tim
do ta paguaj. Sa kërkon ti për mua? Ndërsa Selmani nuk ishte pasuri fare, rob i cili nuk ka asnjë lloj pasurie, sa kërkon ti për mua? Atëherë jehudi, siç janë jehudët në shumë raste, e shfrytëzoi rastin ndaj Selmanit dhe kërkoi një pasuri të cilën Selmani nuk mund ta grumbullon asnjëherë. Tha, unë kërkoj për lirimin tënd 300 hurma, 300 palma në këtë vend, në tokën time, ti mbjellësh ato një nga një. Ta shohun e kopshtin me 300 palma dhe kërkoj 40 ukije nga ari, nga altani. Selmani, gjithë kjo pasuri e madhe, të cilën mundot që ta shfrytëzon jehudi në fjalë, me gjithë se robrit liroheshin me një çmim shumë më të vogël dhe me një pasuri shumë më të lehtë në rastin e Beriras, e cila dashti që ta liron vetveten, zotriu i saj i kërkoi 9 ukije nga ari, 9, ndërsa për Selmanin jehudi i kërkon 40, përveç kësaj edhe 300 palma, pasuri e madhe. Selmani shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha, ja Rasulallah, kaç ka kërkuar zotriu im? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha sahabeve, ndihmojeni vllahun tuaj. Ngrituni edhe ndihmojeni vllahun tuaj. U ngritën sahabet, secili me aq mundësi sa kishte, dikush me 2 palma, e dikush me 3, e dikush me 5, e dikush me 10, i mori Selmani, i bani gropat dhe filloj që ti mbjell ato. E që ati i ndihmoj ti mbjell edhe vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. 300 palma u formua i gjithë kopshti që e kërkoj zotëriju i Selmanit. E arin, e altanin, 40 ukije. Një ukije, si pas kohës që logaritej në atë kohë, në aspektin e arit, në kupton në këtë kohë afërsisht 30 gram ari. 40 nga 30 gram pasuri e madhe. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një prej luftrave, nga plaçka e luftës, kishte një pjesë të arit e cila i përngjante një vezës. Sa një vezë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o Selman, merë këtë edhe dërgoje te zotriu yt për arin që ta ka kërkuar. Tha, ja Rasulallah, kjo është pak. Pak është kjo në krahasim me atë që e ka kërkuar ai. Tha, dërgoje ti. E mori Selmani dhe i dha zotriu ti. Hurmat janë gati, që edhe arin. E morën dhe e vënduan në peshore nga njëra anë. Një ukije, 2, 3, 4, 10, 20, 30, 40, u bë baraz me atë që e kishte kërkuar. Atë që ja dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte aq sa kishte kërkuar zotriu i Selmanit për Selmanin. Prej këtij momenti Selman el Farisi radiallahu anhu u lirua nga robria dhe u afrua afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të jetë i afërt, i lirë, ndihmues për krahës i thirrjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në atë kohë u afrua lufta e Hendekut, saqë në histori është përmend ai ideatori kryesor i cili ju dha idenë sahabeve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët do të rrethohen nga gjitha anët me idhujtarët, të hapin një hendek nga i cili do të mbrohen dhe kështu vepruan besimtarët dhe kështu vepruan sahabet. Selman el Farisi e shoqëroi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i shoqëroi sahabet si një sahabi më i zgjedhur dhe më i dalluar i tyre. Allahu nga gjithë ky rrugtim dhe nga gjithë kjo përvojë i kishte dhënë edhe dituri të thellë, saqë është përshkruar Selmani si njeri i cili fliste pak
mirë po në ato fjalë që i thonte të sakta dhe të vërteta. Nuk fliste shumë, derisa në një ditë prej ditëve e vizitoj vëllahun e ti Ebu Dardan, me të cilin e kishte vllazëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jo vëllezër nga baba edhe nana, vëllezër nga feja, nga islami, shkoi Selmani që ta viziton vëllahun e ti Ebu Dardan. Kur arriti në shtëpin e ti, doli gruaja, gruaja e Ebu Dardas. Kur e pa Selmani, e pa në një gjendje të lodhur, të mërzitur. Tha, çka ka ndodhur me ti? Tha, burri im nuk ka nevoj për dunja fare, nuk ka nevoj as për bashkëshorten e vetë. Për çfarë arsye? Ditën agjeron, natën falet. Subhanallah, Ebu Darda. Ditën agjeron, natën falet. Ditën agjeron, natën falet. Nuk ka kohë për dunja fare. Selmani e kuptoj gjendjen dhe qëndroj dhe e priti Ebu Dardan. Kur erdh Ebu Dardaja, e priti si misafir vëllahun e ti Selmanin, hini në shtëpin e ti, i soli ati ushqim, mirë po Ebu Darda nuk merë prej ati ushqimi. O Ebu Darda, bujru me dhe ti! Ah, tha, une jam agjerueshëm. Agjerueshëm, ndërsa une ka marë misafir të ti, nëse ti nuk hanë, as une jo. Agjerim në file. Jo agjerim farz, agjerim vullnetar. Tha, nëse ti nuk han, as une jo. Prisha agjerimin, prisha agjerimin, prisha agjerimin. Atëher Ebu Darda mori prej ati ushqimi dhe e prishi agjerimin vullnetar. Ran që të pushen në mbramje, Selmani rat pushan, Ebu Darda ngritet që të merë abdes. Ku je duke shkuar? Abdes namaznate, ulu, ulu edhe bjerë flej. Ebu Darda pak nga respekti dhe pak nga hatri i vllau ti dhe misafiri ti rat pushon. Pas një kohë dashti që të ngritet, Selmani, ulu edhe flej, pusho. Vazhdoj gjumi një kohë, deri sa u afrua, afër kohë, kaloj një pjesë gjatë e natës, atëherë Selmani e thiri, e tash, tash ngritu edhe falu. Unë ngrit Ebu Darda mirë, po ky reagim i Selmanit, këto gjeste dhe këto thirje, sikur nuk i pëlqyen ati, shkoj te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I tregoj rastin, ndërsa Selmani i adha ati një mësim të madh, i cili vlen për Ebu Dardan, vlen edhe për neve, vlen edhe për të gjithë. Tha Selmani, inne li rabbike alejke haqqan, dije se Zotit tënd i ki hak. Kjo është një. Wa inne li nefsike alejke haqqan, dhe dije se edhe vetvetes i ki hak. Wa inne li ahlike alejke haqqan, dije se edhe familjes tënde i ki hak. Fa ati kulledhi haqqin haqqa, se cilit jepja hakun që e meriton. Farë mësimi është ki. Allahut i ki hak. Kjo vlen edhe për neve. Allahut i ki hak. Pes kote namazit i ki farz. Agjerimin e Ramazanit e ki farz. Zekatin e ki farz. Allahut i ki hak. Nuk guxon me iman në përkam urdrat e Allahut. Pastaj edhe vetvetes i ki hak. Mos i ban zullum vetvetes. Nuk thot islami me agjeru për dit tan jetën. Jo. Nuk thot islami mos të flesh natën, gjdo natë të fale gjithë natën. Nuk thot islami që ti ta mundosh vetë vetën, ma shumë se sa duhet. Po edhe familjes i ki hak, edhe gruas, bashkëshortes tande, fëmijëve tu, prindve tu, familjarve tu, edhe atyre ju ki hak. Nga se disa njerëz në momentin që martohen fillojnë ndryshimet e tyre. Dikush mbyllet. Si martohet humbet njeriu. Ku është be filani, është martu. Po që martu, çka u bë pastaj? Duhet mu largu prej kret njerëzve. Jo, ti edhe atyre njerëzve tjerë ju ki hak. Edhe atyre shokve ju ki hak. Edhe atyre vlezërve ju ki hak.
edhe atyre miqve ju ki hak, e dikush tjetër martohet, mirë po si u martua, si nuk u martua, por atë është njëjtë, ai nuk rrin shtëpi. Është martu njeriu, ka marrë dikant emanet, jo, ai nuk e ka gajle, ditën në punë, natën me shoqëri. Apo dikush në dy punë, ditën në punë, natën në punë. E dikush në asë një punë, mirë po përsëri larkë familjes. Dhe kjo është fatkeci, deri sa kemi rast, para mendoje, burë, që në këtë kohë bura quhen të gjithë, burë i cili e sjell gjendjen deri në atë shkallë, sa që ndahet, e prish martesën, nga se gruaja nuk e sheh burin e saj fare, për çfarë arsye, si e budarda, që agjeron ditën edhe falet natën, jo, gjithë ditën flenë, gjithë natën lunë loja, para ekranit, burë, buri madhë, gjithë natën në loja, buri i martuar, ndërsa gruaja jeton e vetme, as ditën, as natën, wa inne li ehlike alejke hakkan, ti edhe bashortes tande i ki hak, edhe fmive tu i ki hak, gjithve, fe ati kulle dhi hakin hakka, se cilit jepja hakun që e meriton. Ebu Darda shkojte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasul Allah, kështu më ka ndodhë me Selmanin, e kam prish agjerimin ditën dhe nuk jam falë gjithë natën me urdhër të Selmanit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sadaka Selman, e ka thonë të vërtetën Selmani. Qashtu si ka thonë Selmani, qashtu është. Dhe ashtu është me vërtetimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Selmani radhiyallahu anhu vazhdoi jetën e tij afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në vdekjen e tij. Vazhdoi jetën në kohën e Abu Bakr as-Siddikut deri në vdekjen e tij, e pastaj në kohën e Omar bin Khattabit radhiyallahu anhu vazhduan luftrat edhe çlirimet derisa Selman el-Farisi mori pjesë në ato luftra në rrugë të Allahut derisa i çliruan vendet e Irakut në një prej qyteteve të mëdha të quajtur Medain. Në Medain Omeri e caktoi pris dhe udhëheq të këtij vendi Selman el Farisiun, i cili qëndroi si pris i atij vendi në gjithë kohën e Omerit radhiyallahu anhu derisa erdhi halife Uthman bin Affani, ku Selmani vazhdoi të jetë si pris i muslimanëve të atij vendi, e që në fund të khilafetit të Uthmanit radhiyallahu anhu ushtri në shtratin e vdekjes Selman el Farisi radiallahu anhu në moshën e ti 70 e disa vjeqare. Pas gjith këti rrugëtimi të gjatë, pas gjith kësaj sakrifice, pas gjith këti mundi dhe pas gjith këti mësimi që ne jep neve, Selman el Farisi në këtë mosh në fund të khilafetit të Othmanit radiallahu anhu i adorzoj shpirtin Allahut Azza wa Jal dhe u varos në Medain për të përfunduar me jetën, me lodhjet, me angazhimet dhe brengat e kësaj dunjaje, me shpresë që një ditë të takohet përsëri me sahabet dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ne lusim Allahun azza wa jall, Allahu të na ban prej atyre që nga fjalët që i dëgjojmë marrim mësim edhe përfitojmë. Allahu të na ban prej atyre që mundohemi të ju përngjajmë sahabeve, të ecim në rrugën e sahabeve, në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E Allahu me ta në gjennetin e ti të na bashkon. Ky është Selman el Farisi, për të vazhduar ne me sahabiun e radhës, i cili është gjithashtu jeta e ti, veprat e ti, sakrificat e ti, janë mësim për të gjithë neve. Cili është sahabiu jon i radhës, mbetet që të shohim në ligjeratën e ardhshme. Nësa Allahu azza wa jall ne mundson, ne elusim Allahun, Allahu të na ban prej atyre që ecim në këtë rrugë e me gjithë këta njerëz të mirë në xhenetin.
beytin etiyyitten abashkon. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve etubu ileyk.